Mëngjesi kësaj të mërkurë mblodhi mira njerëz në sheshet qendrore të qyteteve për faljen tradicionale të Kurban Bajramit. Në Shkodër, myftiu Arben Halloni tha se Kurban Bajrami është fest në të cilën duhet i kushtohet vëmendje familjes dhe çdo kujt në nevojë. Dëshiroj që të nënvizoj se qëllimi shoqëror i kësaj feste është të mbjell harenjë në zemra, gëzimin në shpirtra, qetësinë e trupave, përforcimin e dashurisë dhe paqes shoqërore, mëshirën e rahmetin në mesin e afërmëve dhe bashkëpunimin e ndërsjellë njerëzor. Nuk ka egoizëm. Edhe në Burrel, Bulqizë, Peshkopi, besimtarët u mblodhën në xhamitë e qyteteve për të kryer ritin e faljes. Në Durrës, shumë besimtar muslimani u drejtuan xhamisë së madhe në qendër të qytetit. Paqe, bekim dhe harmoni ishin urimet kryesore të besimtarve. Në këtë ditë të gëzueshme, urojmë nga zemra gjithë vëllezërit dhe motrat musliman kudo në botë janë, jo vetëm në Shqipëri, gjithë përshëndet festën e Kurban Bajramit. Urojmë gëzuar Kurban Bajramin, asgjë tjetër. Kënd paqe, mirësi në familje. Ceremonia e faljes së namazit u mbajt edhe në Korç, Fier, Gjirokastër e qytete të tjera. Semi Allahu liman hamidah.